Dana, tu je martu? E di që je martu? Po, je martu. A në dekalzana që je martu për para? Valoj, për para që shemi martu. A ke njëvë burin tana te ke një dhondrë se ke pa është? Jo, pasha zote se kom njëvë. A? Se kom njëvë. Hec? Hec se kom njëvë. Ha, kalzana pak ma shumë, që shemi njëvë me ta? Kush njëvë të aksidja? Këtë një herës kem guzu me full kur. Kur? Po, ku të ka thonë baba, nona, që atë jo duftë më shku, a konë qërra sa kata, ke pas tesha, a s'ke pasa, që atë jo duftë më shku, edhe me më shilgojnë, edhe me punu, edhe me s'me full hiqë. Bra, që shë po puna ti? U po puna mjerë bëllë. Po? Po, i kam tash, i kam thmin, burim ka dekë që 28 vjetë me të parin të torë, i kam 2 dje me 3 qika, kriti kam jashtë, dhe kjo në shpe. Po, knaqe, po orët qojtë? Pa, i një dore, një dore, po. Ja, Allah, e s'pëllivdu është t'i kishe pare. Ha? Pare ki. Ja, Allah, një dore. Po, qëre, besimi, kur të kish besimi, një kita në të mirët. Po, që është? Elhamdurila, për zotit mirë bëllë. Kusht qiti ty të burët? Të ka njëftu në e kusht në imë seta, qështë? Ja, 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 këtë në e s'ka posë, vish, qështu, mi qasije në veti. Po, mëset? Mëset kush akon? Mëset burat. Burat, po kush në e kusht për bura? Valoj, e kim posë një migje jemi, o konë. Po, mëset? Edhe kure, po, e burë, vish, kur qatë në qema tu? Ja, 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 s'ki posë ti më pa burë dhe e ditë që ishku të burë. Ha? A tu të kushku e më fillem, a ishte, ishte, a? Kushim rëdi? Ha, kalëzën e pak, se interesant, ju ma interesant e këni posë, e na? Valoj, ma interesant e konë dhe ma mirë e konë. Se? Se tash, se tash ti sot martohen një selqohen. Aji, që apo ma një tash martesen. Sa është martesa kur gjo? Shkojnë bashke, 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 në fund, s'ka kur gjo. Notën e mirë? Notën e mirë, ditën e mirë, vëlla te pëshkellim si ti tharë hund. Ti tharë hund. Po, valdoj. Qa është të s'ka fjo? Facebook, për pora s'ke një posë, Facebook, Viber. Ja, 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 së radion, së televizor, o s'ke një posë kërë gjove zë.